S'ka ka tre është titulli i kësaj rubrike dhe s'ka ka tre nga Prizreni do ta kuptojmë. Atje është drejt për drejt kolegja ime Dona Demiqi Haxhiu që tash po e shoh që jemi bashkë. Përshëndetje Dona, po shpresoj që po më dëgjon. Po Lorek, po të dëgjoj, përshëndetje për ty, për gjithë shikuesit të Bombonit. Më duhet të thek që gjatë ditëve të Dokufestit këtu në Prizren çdo ditë ka diçka të re, diçka e cila gjithë vizitorët e Dokufestit e në qytetit Prizrenit në përgjithësi e bën për vete. Sot dita në Dokufest ka qenë mjaft e ngjeshur, po do të përmend disa nga aktivitetet kryesore. Ka qenë artisti i njohur shqiptar Anir Sala, i cili ka pasur një bisedë me ata që janë prezent në Dokufest, me të cilët ka folur për punën edhe përvojën e tij që ka në për vende të ndryshme të botës, si artist i madh që është. Më pas ka qenë edhe filma janë shfaqur në 8 kinematë mbyllura, ka pasur gjatë gjithë ditës filma të cilët janë shfaqur, ndërsa tani në mbrëmjet pasi të përëndoj dielli do të vazhdojnë të prezantimi i filmave në kinematë e hapura. E mbas gjithë kësaj në ora 12 gjithë vizitorët e Prizrenit dhe dashamirët e filmit që janë duke qëndruar këtu në Prizren për shkak të Dokufestit i pret një performancë shumë e mirë e grupit gjerman Super 700 ku vokaliste e tyre, besoj që edhe ju e dini, është shqiptarja Ibadete Ramadani, po besoj që do të jetë një mbrëmje shumë e këndshme, por nuk do të ndalemi të flasim më gjatë për aktivitetet, por sot do të kemi një bisedë me një regjisore të re e cila ka ardhur nga Polonia për të prezantuar këtu në Dokufest me filmin e saj The Deal. Është fjala për regjisoren Eva Smyka, e cila ka ardhur në Prizren dhe është duke prezantuar filmin e saj, por në njëjtën kohë ajo është duke marrur pjesë edhe në punëtoritë ndryshme të cilat realizohen në kuadër të Dokufestit. Fillimisht do doja që Eva të na flisnte pak për përshtypjet e saj të para për qytetin e Prizrenit. Eva më the që është hera parë që je në Prizren dhe po besoj që ke pasur përshtypje të mira për këtë qytet. First of all, we would like you to tell us something about your experiences in prison. You told us it was your first time coming here, so maybe you could tell us more about what your initial impressions were. Oh, I absolutely loved it. I think it's a really charming city and people seem super lovely and super friendly, and the whole festival is just amazing. I love everyone who comes from the festival organization, and I want to thank you so much for your hospitality and Duhet të thekit që mendoj që është një vend jashtëzakonshëm, kam një respekt shumë të madh për organizatorët e festivalit dhe mendoj që njerëzit janë aq të këndshëm dhe aq të hapur për komunikim dhe për bashkëpunim. Është hera e parë që kam ardhur në Prizren dhe deri më tani jam shumë e fascinuar. Eva në Dokufest merr pjesë me filmin The Deal, një film i animuar i cili nga ca pash në trailerin që më tregove ti, ishte më të vërtetë interesant. Më fol pak për temën që trajton në këtë film, çka është e veçantë, po është edhe një teknikë shumë interesante që kishe përdorur për të realizuar filmin. When you shared your trailer of the movie with me, I saw that you used a very specific technique in making the film. It's a very interesting film. Can you tell us more about the film you're here with at Dokufest? So The Deal is quite a personal film. It's about arranging marriages in 1950s and 60s in eastern Polish borderland. And it's a stop motion animation. Pra, është një film shumë specifik, ka për fjalë ka ose për temë ka martesa të aranjuara në pjesën lindore në Poloni, pra kur ishte gjatë nën okupimin sovjetik në vitet 50 dhe 60 dhe teknikën që kanë përdorur për ta bërë filmin pra stop motion ose një teknikë shumë specifike për të krijuar filmat animuar. So, but instead of the paper or any background, I used books lying on the surface, and then when the pages flip, the image changes, and it's because the whole story comes from my grandfather's diary, so I wanted to keep it in that. Pra, teknikat që kam përdorur për ta bërë këtë film është duke marrë disa libra me imazhe të ndryshme të vizatorëve në to, lëvizja e faqeve të librave e krijojnë lëvizjen apo animacionin në vetë filmin. Kjo ka edhe një kuptim tjetër apo një rëndësi tjetër për mua, për shkak që vetë filmi bazohet në ditaret e gjyshit tim.
E përmende këtë lloj teknike, është më e lehtë punohet filmat animuar në këtë teknikë apo është ky fakti që ke dashur të merresh diçka personale, siç është ditari i gjyshit tuaj që të realizosh një film të tillë, apo thjesht teknika të përshtatet më shumë për të realizuar një film? Tell us more about this very specific technique. Is it easier to make animated films in this way, or is it your intention to make it more personal and tie it back to the personal experience that inspired the film? Well, I don't think it's easy to make animation using any technique because you have to create every single image that is going to be in the film. But it just seemed like a very good concept to do it this way. It just seemed like it worked with the topic and with the time that the story comes from and with my own visual language and understanding of the visual world and my style. Asnjëri film i animuar nuk është lehtë që të realizohet për shkak që secili kuadër i filmit, në filmat animuar duhet të vizatohet, duhet të përpunohet për që të krijohet lëvizja apo aksioni në film. Por duhet të thekë që kjo është diçka që reflekton stilin apo shijen time vizuale dhe artistike dhe për atë kam vendosur që ta përdori në realizimin e filmit tim. Do doja tani të flasim pak për diçka tjetër, për faktin që përveç që jeni si regjisore këtu në Dokufest, keni marrur pjesë edhe në workshopët që organizohen në kuadër të Dokufestit. Njëri nga ato ka qenë krijimi i një filmi të animuar duke përdorur teknikën do të pikturoni në mur dhe më pas nga ajo piktura arrini të realizoni një film. Kjo është hera e parë që keni bërë një teknikë të tillë, por do doja të dija për relacionin që ke pasur me fëmijët që kanë qenë nga mosha 10 deri në moshën 16 vjeçare, ata që kanë marrë pjesë gjatë punës që ti ke bërë në këtë workshop. So other than being here with your film, you're part of a workshop, a Doku Kids workshop. The technique that you used to make this film with drawing the paintings on the walls, what was it like doing that with the kids here? What was your experience with the kids here at Dokufest? So I was asked to run a workshop, animation workshop at the Dokufest, and I kind of wanted to do something that I haven't done before and that I knew that kids would enjoy because it's a big surface to cover with paint, so which kid wouldn't enjoy something like that? It was a great experience, although it got pretty messy at some point because the paint was literally everywhere, but yeah, they seemed very happy, so I was very excited to do it with them today. Pra, sakt, ka qenë është hera e parë që më bëj një gjë të tillë dhe ka vendosur, më kanë ftuar që të vinë Dokufest që ta provoj këtë teknikë për një punëtori të festivalit. Dhe arsyeja pse kemi involuar fëmijët pse kam supozuar për shkak që është në fjalë në pyetje është një hapësirë e madhe që se ja duhet të mbulohet me ngjyrë. Kam menduar se fëmijët do të kënaqen posaçërisht me këtë teknikë, pra me ngjyrosje në mur. Në një moment ka ardhur deri ajo që ngjyra të përhapi gjithkohë dhe është bërë një rëmujë vogël, po besoj që gjithë kemi kaluar mirë. Okej, për shikuesit tanë sigurisht ju intereson të dinë atë punimin që kanë bërë në mur. Sadiku po besoj që mundet me kuadru, është ajo pjesa aty ku është shkruar një fjali interesante. It is ours, është e jona që po më bën të mendoj pse keni zgjedhur një fjalë të tillë. Cila ka qenë qëllimi i kësaj, me që e dim që në Dokufest çdo gjë ka një moto dhe një qëllim që ka për qëllim të prezantojë diçka. Behind us we have the mural that was actually created by you during the workshop. It has a very strong motto in it. It's ours. What do you, having in mind the strong messages that Dokufest aims to send out, and that its workshops and things that are involved and aim to do as well, what do you think? What do you think is the relevance or the strength, the message that you want to send out with this? So with this message, we made a decision together with the festival organizers and people who asked me to run the workshop, and we were for quite a long time looking for a proper, appropriate message that kids could send to other people with this project, and it seemed like a good idea to say that this is ours, as in it's kids, it's people's, it's ours, because apparently, I might got it wrong, but apparently this building was supposed to be turned into the shopping mall and a parking, something like that. So I think we kind of wanted to make a statement. It's a public building and it should be public, and we want to,
Pra, në kooperim apo në marrëveshje me organizatorët e festivalit, kemi dakorduar që ta kemi këtë mesazh në mure dhe që fëmijët që thotë ka marrë pjesë për të rita bëjnë këtë. Shumë gjatë është debatuar puna e mirëmbajtjes apo ekzistimit të kinemas Limbardhi dhe ky mesazh jo vetëm se inkuadron historinë e kinemas Limbardhi, e cila është planifikuar që të transformohet apo të shndrohet në një qendër tregtare. Ajo gjithashtu është një mesazh i fortë si thotë se gjithçka që ne bëjmë është e jona. Qëllimi ka qenë që kjo ajo që fëmijët ta bëjnë ti rikthehet atyre, pronësia në ato ti rikthehet atyre. Në farë mënyrë të thuhet që ajo është pronë e tyre, nuk është e të tjerëve. Okej, ti kthehemi pak konkurrencës së filmit të Evës në Dokufest. Sa ishe konkurrent filma të tjerë të animuar me të cilët Eva veç është në garë? Your film is currently in one of the competitive categories, which feature other animated films. What do you think about the general selection of animated films that are featured at this year's Dokufest? There is a few animations. There is not that many, but it's a short film festival and it's a documentary film festival, so I'm not that surprised. But from what I remember, those only animated films are quite strong, so I think the whole selection is pretty strong, so I'm quite happy to be a part of this competition. It's good competition. Filmat që janë të animuar që janë përfshirë në këtë edicion të Dokufestit nuk ka sasi edhe aq të madhe, për shkak që fokusi shumë i madh është tek dokumentarët, por kjo vetë për vetë flet se filmat janë të selektuar me kujdes për shkak të kualitetit të tyre si filmat animum, edhe ndjej si një nder të madh që jem në këtë seleksionim apo që edhe jam përfshirë në kategorinë garuse të Dokufestit. Okej, me që ka ditë që po qëndron në Kosovë, dua të di nëse ke parë deri më tani ndonjë film të animuar që është prodhuar këtu tek ne dhe cili është mendimi yt ti si regjisore e re që je për këtë film, nëse veç ke parë një të tillë. Have you had the opportunity to see any other animated films produced in Kosovo, and what do you think of the quality of the animated films produced here, and especially as a young director who is part of that field? To be completely honest, I haven't seen any Kosovan animated film, but from what I heard, it's not the most popular technique. But yeah, I'm quite excited to see anything produced animated in any of the countries. So I'll be very happy to watch some Kosovan animation. Okay. Pra nuk kam pasur rastin që të shoh filmat animuar Kosovës, për shkak që kam dëgjuar që kjo teknikë në veti nuk është edhe aq e popularizuar për shkak të vështirësive që inkuadron në realizimin e saj, por i gëzohem shqimit të cilë do filmi të animuar në këtë vend, për shkak që kam njohuri për përkushtimin e madh të filmbërësve të cilët mirën më atë fushë. Okej, s'ke parë film të animuar, po besoj që ke parë ndonjë tjetër film shqiptar të kategorive të ndryshme që janë prezantuar këtu në Dokufest. Have you had the opportunity to see any other Albanian films, a Kosovo Albanian film that has been featured? No, but I'm really excited to see the Dokufest production in a way, the home, because I know that it was shot in Kosovo, and it seems like it's going to be, that it is a very good film, and it's going to get an even better reputation with the other festivals and more screenings. So I'm excited to see tomorrow, I guess, home. Nuk kam pasur rastin deri tani të shoh filma, të rekujtojnë publikun, Eva ka qenë përfshirë në punëtori deri më tani, por i gëzohet shqimit të filmit Home, një produksion i Dokufestit me një shtëpi produktuese të Britanisë së Madhe, për shkak që ka dëgjuar që filmi është xhiruar gjithë filmi është xhiruar në Kosovë dhe filmi po pritet të ketë edhe më shumë sukses kur do të shfaqet në festivale të tjera me tutje deri të nominimet të mëdha që të pasojnë. Para se të përmbyll këtë bisedë, dua të falenderoj Evën për kohën e saj që na ka kushtuar në këtë ditë me shumë aktivitete që ke pasur. Një falënderim shumë të madh edhe për Tiuna që përveç zëdhënëse Dokufestit sot ke luajtur për ne dhe rolin e përkthyesës. Faleminderit shumë për kohën. She would like to thank you for taking the time out of your busy day to talk to us and talk to the RTV 21 public, and before the conversation is over. Faleminderit shumë edhe ju. Thank you very much for asking me to have an interview with you. Faleminderit juve që keni kërkuar të bëni intervistë me mua. Faleminderit shumë. Kaq me që kishim për Bombon, por ne do të takohemi edhe në rubrikën e kulturës në kuadër të edicionit të lajmeve në orën 7:20, ashtu siç kur do të jetë. Gjithsesi, kaq nga kjo lidhje jone e para. Lorek? Po dëgjoj unë, po më tregot lutem se kalove
këto orë që e në Prizren edhe po planifikon të shpenzosh kohën edhe për pak qejf atje, ka vendet mrekullueshme përpara se të lidhesh në lajmet qendrore. Lorik, Prizreni është njëri ndër qytetet e mia të preferuara atje, din këtë gjë, mirë po kemi aq shumë punë sot sa që nuk do të kemi edhe shumë hapësirë për të kënaqur, po vetë fakti kur bën një punë që do, në të njëjtën kohë edhe kënaqesh. Ashtu është. Atëherë të propozoj që me të vërtet qëndroni në Doku Nights. Muzikën e përmendë sonte do të jetë e mirë. Mirë, nëse veç je kaq dashamiri Doku Nights, eja nuk është edhe larg Prizreni për nuk pak është larg, kupje. besoj që po. Faleminderit shumë për lidhjen e drejt për drejt. Mirë. Çdo të mirë, shihemi. Shihemi kismet.